nderuar zëvendës kryeministra, ministra e zëvendës ministra, të nderuara media, të dashur qytetarë, sa po erdha nga Leposaviçi, ku ishim bashkë me ministrën e shëndetësisë Arben Vitin dhe me drejtorin e klinikës ginekologjisë doktor Zef Ndrejajn, me qenë se në Leposaviç për dy ditë do të qëndroj mamografi për të mundësuar kontrole vajzave dhe grave, në mënyrë që të bëhet sa më shumë ndërgjegjësimi për kancerin e gjirit, për parandalimin dhe diagnostifikimin e ti, duke shkuar bashk në çdo komunë të Republikës sonë. Kujtojmë që ky muaj shënon edhe tetorin roz si thirrje për ngritjen e vetëdijes për rrezikun e kancerit të gjirit, ku vetë kontrollet, vizitat mjekësore, e mamografia duhet të bëhen pjesë rutinës sepse janë të rëndësishme në zbulimin e hershëm të kësaj sëmundje. Pas Leposaviçit, mamografi do të vazhdoj drejt komunës së Vitis, gjërsa më herët ka qenë edhe në komunën veriore të Mitrovicës. Ndërkohë gjatë qëndrimit Leposaviç, bashkë me ministrin Vitia, pam nga ofër edhe një objekt, një ndërtesë për ta vlerësuar mundësinë e kthimit të saj në maternitet që i plotëson nevojat e grave nga Leposaviçi, në mënyrë që ato të mos kenë nevojë që ta kalojnë kufirin, do të udhtojnë me 10 kilometra, edhe mbi 50 kilometra deri në Novi Pazar, ku më pastaj edhe po ua regjistrojnë fushnjët si qytetarë si banorë të Serbisë. Gjatë kësaj vizite me neve ishin edhe kryetari i komunës atje Luizim Hetemi, nën kryetarja Marina Bogojević dhe drejtoria e shëndetësisë Marina Zdravković. E kjo javë nisi me një lajm shumë të mirë, siç e dim të gjithë për pensionistët, duke filluar nga ky muaj do të zbatohet rritja për 20% për pensionin bazik moshës, atë kontribut pagues të plot dhe parcial, pensionin e aftësisë së kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensionin për personat e verbër, atë për personat paraplegjik dhe të traplegjik, pensionin familjar invalidor të punës dhe atë të parakoshëm për punëtorët e trepqes. Ndërkaq nga muaj janar i vitit 2025, do të rriten edhe pensionet e përcaktuara me ligjin për kategoritë e luftës, përkatësish familjet e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shëndetësore të Kosovës, viktimave të dhunës seksuale të luftës, viktimave civile dhe familjeve të tyre. Përveç rritjes prej 20% për familjet e dëshmorëve dhe familjet e zhdukurve të UÇK-s që kanë më shumë se një familjar dëshmor apo zhdukur, do të ndryshojë edhe formula e llogaritjes për anëtarët e tjerë, nga sa është tash 20% e bazës për anëtarin e dytë dhe 10% për të tjerët, shtesa do të llogaritet si 50% e bazës për secilin anëtar tjetër dëshmor apo zhdukur deri në nivelin e familjes me 4 më shumë dëshmor apo të zhdukur gjatë luftës fundit. Puna jonë për rritjen e mbështetjes së pensionistëve nuk përfundon me kaq. Ajo vazhdon edhe më tej, konkretisht me punën tonë drejt finalizimit të reformës pensionale, e cila do të sigurojë që ata e ato të cilët kontribuan më shumë të për këtë vend të kenë edhe trajtimin përkatës e të dinjitetshëm. Gjatë këtij mandati tonë qeverisës, tash kur kemi hyrë në 6 mujorin e fundit, pensionet pra ai bazik është rritur nga 90 në 120 për 1/3, ndërka që në anën tjetër 4 herë kemi pasur edhe mbështetje financiare të njëhershme nga 100 euro. Prandaj të gjitha këto rritje janë bërë pikrisht për të zbatuar programin tonë në kuptimin e frymës dhe vlerës së tij, që ata të cilët kanë më shumë nevojë t'u ndihmojmë më së shumti më së pari. Dhe gjithashtu nuk paraqet reformën pensionale ende, të cilën do ta bëjmë në një të ardhme të afërt në mandatin ton të ardhshëm. E së fundmi ishim edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Poloni, ku morëm pjesë në javën e nivelit të lartë të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York, dhe më pastaj edhe në forumin e sigurisë në Varshavë, takime të shumta bilaterale me shtete mike, aleate, partnere, e kanë karakterizuar vizitën tonë për të forcuar edhe më tej marrëdhëniet dhe bashkëpunimin në fushën e
ekonomis, teknologjisë, inovacionit, energjisë, sigurisë të mbrojtjes, por takuam edhe udhëheqës të shteteve mosnjohëse për të njohur ata sa më gjërë e më gjatë e më thellë me vendin tonë, me historinë tonë, me synimet tona demokratike e veri atlantike, për të afruar sa më shumë ato vende drejt njohjes së vendit tonë dhe vendosjes së bashkëpunimit e të marrëdhënieve bilaterale sa më parë, aq më mirë, ku edhe prezantuam edhe perspektivën tonë për realizimin e rritjes ekonomike e të progresit demokratik të vendit tonë. Këto vendet mosnjohëse pra synojmë që t'i afrojmë e ndërkohë me vendet se të në kanë njohur t'i thellojmë raportet bilaterale edhe sa i përket investimeve ekonomike, shkëmbimeve kulturore e rritjes volumit tregtar në eksport e importe. Mikpritja madhështore nga diaspora jonë Shtetit Bashkuar të Amerikës në Polaninë, lan mbresa të forta dhe emocione të pashlyeshme për të cilat i falenderoj përzemërsisht. Mërgata jonë vazhdon të ketë një rol kyç në zhvillimin dhe progresin e vendit, e sinergjia e qeverisë dhe institucioneve të Republikës në përgjithësi me ta është domosdoshme përveç se nevojshme si për të tashmen ashtu edhe për të ardhmen e vendit. E kjo mbledhje e qeverisë, e cila është 223-a me radhë, do të sjellë vendime të tjera të rëndësishme e të volitshme. Sot do të miratojmë qeveria agjendën e reformave 2024-2027 në kuadrë të planit të rritjes bashkimit e Europianin, se do të sjellë vendit tonë rrë 882 milion euro. Gjithashtu do shqyrtojmë, ndër të tjera, dhe projekt ligjin për shërbimet e pagesave nga Ministria e Financave dhe Punës Transfereve, projekt ligjin për financimin e menaxhimit të resurseve ujore nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, atë për Inspektoriatin Qendror të Trashëgimisë Kulturore nga Ministria e Kulturës dhe Rinisë dhe Sporteve, si dhe kërkesën e Ministrisë Shëndetësisë për pagesën e 22 specializantëve me vetë financim nga Lugina e Preshevës, Republika e Shqipërisë e Malit Zi. Pra, me që kemi shumë punë përpara në një mbledhje me shumë pika, ju falenderoj shumë për vëmendjen, e tash po kalojmë tek agenda e paraparë për mbledhjen e sot, me duke filluar me shqyrtime e propozim vendimit për miratimin e agendës të reformave të Kosovës në kuadrë të instrument të Bashkimit Evropian për reforma dhe rritje ekonomike në Ballkanin Perëndimor. Në fund të vitit të kaluar, Komisioni Evropian e prezentoi instrumentin e ri të Bashkimit Evropian për reforma dhe rritje, për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor që tashmë njihet si Plani i Rritjes. Nga muaji maj, ky instrument tashmë ka hyrë në fuqi për të përfituar nga këto fonde si ndihmësi për rritjen e reformave, është kërkuar përgatitja e një agjende të reformave nga të gjitha 6 shtetet. Kosova ka negociuar me Komisionin Evropian dhe ka përgatitur një agjendë serioze të reformave për 4 vite të ardhme që fillon si vjet e vazhdon deri në vitin 2027. Negocimi i agjendës së reformave dhe planit të rritjes në tërsi ka filluar qysh nga nëntori vitit të kaluar. Ekipi i negociatorit udhëhequr nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka bërë një punë të shkëlqyeshme që plani të ketë pronësi, të jetë relevant për nevojat e Kosovës, të jetë në harmoni me dokumente të tjera strategjike, planifikimit dhe mbi të gjitha të jetë zbatueshëm. Kosova po ashtu ka respektuar gjitha afatet dhe ka dorëzuar në kohë agjendën e reformave, koston financiare për secilën reformë dhe listën indikative të projekteve investime. Tani më janë vendosur edhe kornizat kryesore të monitorimit, zbatimit dhe raportimit së ato të kontrollit financiar. Si rezultat i këtij plani, bazuar në zbatimin e reformave të dakorduara me Komisionin Evropian, Kosova mund të përfitojë deri në 882 milion e 600 mijë euro. Ofër 30% e saj shume janë grante, më saktë 253.3 milion euro, derisa rreth 70% janë huafa gjate, më saktë 629.3 milion euro. Nga shuma totale prej 882 milion e 600 mijë euro, rreth gjysma e fondeve do të vinë si përkrahje direkte për buxhetin e Kosovës, derisa gjysma tjetër do të jenë qasshme për projekte investive përmes kornizës për investime në Ballkanin Perëndimor apo WBIF si shnihet ndryshe me akronimin përkatës. Agjenda reformave të Kosovës përbohet nga 5 fusha kryesore: e para është qeverisja e mirë dhe reforma e administratës publike, e dyta është transicioni i gjelbërt dhe digital, e treta është zhvillimi i sektorit privat dhe mjedisi i biznesit, e katërta është zhvillimi dhe ruajtja e kapitalit njerëzor,
dhe pastor vlerat themelore dhe sundimi i ligjit. Plani përbëhet nga 5 fusha kryesore, 30 reforma dhe gjithsej 111 hapa ose veprime konkrete. Nga kjo agjendë reformave brenda 4 viteve tashme do të jemi dëshmitar të shumë ndryshimeve të nevojshme, gjithsesi pozitive, të cilat do të ndodhin në Republikën e Kosovës. Andaj kjo agjendë duhet të konsiderohet me prioritet të lartë nga të gjitha institucionet tona me qëllim që të sigurojmë realizim të plotë të këtyre reformave, si dhe që të përfitojmë maksimalisht nga këto funde. Për ta formalizuar procesin, sikurse për gjitha shtetet tjera nga ana jon kërkohet aprovimi i kësaj agjende të reformave. E më pas, Komisioni Evropian, bazuar në këtë agjendë të reformave, do të përgatis marrëveshjen për instrumentin nga plani rritjes, si dhe marrëveshjen për HUA. Por, për para se të vendosim në votim, a ka ndonjush që dëshiron ta merr fjalën? Zëvën Kryeministri për Integrim Evropian, Shkollim dhe Dialog, Besnik Bislimi. Faleminderit shumë Kryeministrit, nderuar Zëvën Kryeministri, ministra dhe antarët kabinetit. Kjo agjendë reformave të planit rritjes është rezultati një pune pothuajse një vjeçare, e cila për ne zyrtarisht ka filluar që prej momentit kur ky instrument është prezentuar nga ana e presidentes së Komisionit Bashkimit Evropian Ursula von der Leyen, e ky prezentim ka ndodhur me 8 nëntor të vitit kaluar. Për atë momenti kemi pas një proces të ngjeshur ku kemi analizuar, draftuar, negociuar, koordinuar këtë agjendë reformave. E puna ishte zhvilluar paralel si në Komisionin Evropian, ashtu edhe në qeverinë e sesit vend të rajonit. Kjo të rëkon se krahas punës së madhe dhe nevojës për koordinim me dokumente tjera strategjike, planifikimit, shumicën e kohës, afatet e dhënë nga Komisionin Evropian kanë qenë shumë shkurtra, dhe krahas afateve, cilësia punës dhe përgjigjet është dashtë jenë shumë profesionale dhe mirë të kalkuluara, në mënyrë që reformat, si që ta dhe kërmisit të kenë prëndësi të qartë, dhe të jenë të zbatueshme nga ana jonë. Para se ky dokument aprovohet, unë kisha dashur ta shfrytëzoj rastin që të shpreh mirënjohjen time si krye negociatori i planit për gjithë ata personat që janë përfshirë në këtë punë voluminoze, duke filluar nga ekipi kryesor i përbërë nga stafi i kabinetit tim, që ka koordinuar tërë punën bashkë me departamentet e integrimit evropian dhe zyret e tjera në ZKM për të vazhduar të kabinetet dhe zyrtarët civil të cilët kanë kontribuar në këtë proces e që shërbejnë në 7 ministrit pjesë e ekipit negociator. Kisha dashur me përmend Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve, Ministrinë e Ekonomisë, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, Ministrinë e Industrisë, Tregtisë dhe Ndërmarrësisë, Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Mjedisit të Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, se dhe Ministrinë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Finalizimi agjendës e reformave nuk do të kishte qenë i mundur edhe pa kontributin e institucioneve të pavarura që kanë qenë të përfshira, për shembull stafi i Kuvendit, Bankës Qendrore të Kosovës, Agjencisë për Parandalim të Korrupsionit, Këshillit Gjyqësor dhe atij prokurorial. Kjo punë voluminoze e finalizuar nga stafi ynë në institucionet Republikës së Kosovës dhe përshëndetur nga shumë institucione jashtë Republikës sonë do të ketë ndikim të theksuar në vendin tonë pas realizimit të reformave. Prandaj, mënyra më e mirë për të përfituar sa më shumë nga kjo mundësi dhe shuma totale prej 882 milionë euro është që gjithë bashkë të angazhohemi në maksimale që të garantojmë që pjesa më e madhe e këtyre reformave dhe gjenë zbatim. Krejnë fund, kisha dashur shpreh falënderimin e veçantë edhe për stafin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë dhe të Komisionit Evropian në Bruksel. Bashkëpunimi dhe mbështetja që ata na kanë ofruar këtë proces ka qenë thelbësore. Bashkëpunim i afërt ky i cili do të vijojë edhe gjatë zbatimit të reformave. Angazhimi për bashkët është shumë i nevojshëm në që të nxisim sirritjen ekonomike ashtu dhe zhvillimin shoqëror në që Kosovën të afrojmë sa më shumë rreth bashkimit evropian. Faleminderit tani. Faleminderit zonë shumë Beslimi, edhe fjalën dikush tjetër për diskutim. Atëherë juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstinim s'ka, konstatojmë që miratohet. Tash në pikën e dytë kemi shqyrtim në propozim vendimit për aprovimin e ekstraktit për zërbalu transkripte nga mbledhe 216, 218 dhe 220 dhe ekstraktit për zërbalu nga mbledhe 217 dhe 219 elektronike korespondusë të qeverisë Republikës Kosovës. Të gjitha këto të ndëruar kolegë ekstraktit për zërbalu transkripte janë shpërndarë në linkun e materialeve të mbledhe qeverisë. Nëse nuk keni ndonjë vërejtje, juftoj për miratim, kush është për?
Faleminderit, kundër nuk ka, abstinim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e tretë është shqyrtimi projekt ligjit për lëndët plasëse. Ky projekt ligj është thelpsor për të garantuar sigurinë publike, mbrojtjen e mjedisit dhe parandalimin e keqpërdorimit të lëndëve të rrezikshme. E ftoj ministrin e punëve të brendshme, zotëri Gjergj Sveçlin, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra. Sot para jush prezentoj dhe kërkoj mbështetjen tuaj për miratimin e projekt ligjit për lëndët plasëse, i cili synon të rregulloj prodhimin, përdorimin, tregtin, transportin dhe magazinimin e tyre në vendin tonë. Lëndët plasëse përbëjnë një sektor kritik për industrinë si ndërtimin, minjera dhe energjinë, por edhe paraqesin rrezik për sigurinë publike dhe mjedisin nëse nuk rregullohen në mënyrë të duhur. Prandaj është e rëndësishme të avancojmë kornizën ligjore që rregullon sigurinë dhe kontrollin e këtyre materialeve me qëllim që të mbrojmë jetën, shëndetin, sigurinë e njerëzve, kafshëve, bimëve, mjedisin si dhe pronën, si dhe të kontribuojnë në përmirësimin e sigurisë në vend. Ky projekt ligj përmban kushte të qarta për licencim, mbikëqyrje të rregullt dhe sanksione të ashpra për shkelësit që rrezikojnë sigurinë publike. Përvojat e shteteve tjera kanë treguar se ligjet të tilla zvoglojnë aksidentet dhe parandalojnë keqpërdorimin e lëndëve plase për qëllime të paligjshme. Kosova nuk mund të jetë përjashtim në këtë çështje. Prandaj ju ftoj të mbështetni këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit ministër Sveçla, do të flasë dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 4 është shqyrtimi projekt ligjit për shërbimet e pagesave. Ky projekt ligj synon të rrisë sigurinë e shërbimeve të pagesave, integrimin e tyre, por edhe uljen e kostos për këto shërbime. Për detaje të tjera, ftoj ministrin e Financave dhe Punës Transfere, zotëri Ekron Muratin, që ta merr fjalën. Faleminderit, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë. Sot para jush prezantoj projekt ligjin për shërbimet e pagesave, përmes cilit synojmë krijimin e një tregu më të integruar të pagesave në vend, duke e rritur pra nivelin e sigurisë së shërbimeve, nxitjen e konkurrencës dhe inovacionit, përmirësimin e mbrojtjes së përdoruesve të shërbimeve të pagesave, si dhe uljen e kostos për shërbimet e pagesave të ofruara në vend dhe më gjerë. Ky projekt ligj pra parashihet të parafroj kornizën ligjore dhe rregullative me direktivat dhe rregullore të Bashkimit Evropian në fushën e pagesave, bazuar edhe në zotimet ndërkombëtare të Kosovës në marrëveshjen e stabilizimit asociimit të nënshkruar me Bashkimin Evropian. Si rezultat i këtij projekt ligji, pra pas miratimit, do të përmbushet edhe kriteri i radhës, pra sa i përket parafrimit, dhe do të mundësohet edhe përfshirja e ofruesve të shërbimeve të pagesave në zonën e vetme të pagesave në euro të quajtur SEPA. Në këtë aspekt, projekt ligji paraqet bazën kryesore për plotësimin e kriterëve për aplikim dhe pranim të vendit tonë në SEPA. Duhet theksuar që nga studimet e fundit që kemi pranuar edhe nga German Economic Team, del se rreth 50 milion euro në vit është kostoja që bizneset dhe qytetarët e paguajnë vetëm për transfere ndërkombëtare si dhe ndërmjet vete, si munges apo si pasoj e mos qenit të integruar në sistemin SEPA. Prandaj, duke pasur parasysh nevojën dhe rëndësinë e këtyre ndryshimeve, juftoj që ta mbështesni këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit, ministër Murati, do fjalën dikush për diskutim? Atëherë juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstinim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe sa për njoftim, kjo është projekt ligji i 300 që e miraton qeveria ju. Pika 5 është shqyrtimi projekt ligjit për financimin e menaxhimit të resurseve ujore. Ky projekt ligj rregullon mënyrën dhe burimet e financimit të menaxhimit të resurseve ujore në Republikën e Kosovës, siç janë pagesat ujore, ndarjet buxhetore dhe donacionet. E ftoj zëvendës ministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, zotëri Hysen Durmishin, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Duke pasur parasysh programin legislativ për vitin 2024, të aprovuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës dhe miratimin e koncept dokumentit nga fusha e ujrave, Ministria Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës ka hartuar ligjin për financimin e menaxhimit të resurseve ujore me qëllim që të krijohet kuadri i duhur ligjor që mundëson zhvillimin, shfrytëzimin dhe financimin e qëndrueshëm të resurseve ujore.
të cilat janë të domosdoshme për shëndetin publik, mbrojtjen e mjedisit dhe zhvillimin ekonomik të Republikës Kosovës. Qëllimi i këtij ligji është që të rregullojë mënyrën dhe burimet e financimit të menaxhimit të resurseve ujore në Republikën e Kosovës, pagesat ujore për shfrytëzimin e ujrave dhe shkarkimin e ujrave të ndotura, mënyrën e përcaktimit të lartësisë këtyre pagesave. Me miratimin e këtij ligji mundësohet arritja objektiva themelore sa i përket menaxhimit të resurseve ujore, që janë mbrojtja ujrave, mbrojtja nga veprimet e dëmshme të ujrave dhe shfrytëzimi eficient i ujrave. Andaj kërkoj që ky projekt ligj të miratohet sepse është i domosdoshëm për sigurimin e mjeteve financiare për administrimin, menaxhimin dhe zhvillimin e ujrave. Ju faleminderit. Faleminderit zonën ministër Durmish, a do fjalën kush po diskutojmë? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstem nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 6 është shqyrtimi projekt ligjit për Inspektoratin Qendror të Trashëgimisë Kulturore. Ky projekt ligj vjen si pjesë e reformës së përgjithshme të inspektimeve. Pas miratimit të ligjit për inspektimet, ky projekt ligj do hap rrugë për themelimin e Inspektoratit Qendror të Trashëgimisë Kulturore si agjenci ekzekutive me mandat kontrollimi dhe vlerësimi të kushteve dhe gjendjes rrugës së trashëgimisë kulturore, si dhe ndërmarrje e masave të duhura për ruajtjen dhe mbrojtjen e saj. E ftoj zëvendës ministrin e kulturës, rinisë dhe sportit, zonjën Daulina Osmani, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, zëvendës kryeministra, ministra dhe zëvendës ministra. Kuadrët të reformimit të sistemit të inspektimeve në vend, për të përmirësuar funksionalitetin e sistemit të inspektimeve dhe për të siguruar një mjedis të sigurt në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka përpiluar projekt ligjin për Inspektoratin Qendror të Trashëgimisë Kulturore. Nëpërmjet këtij ligji themelohet Inspektorati Qendror i Trashëgimisë Kulturore që do të funksionojë si agjenci ekzekutive. Ky mekanizëm institucional, koordinim e mbashkëpunim me organe tjera inspektuese dhe me inspektoratin e përgjithshëm, do të mundësoj përmirësimin e procesit të inspektimeve dhe mbrojtjen e përmirësimin e gjendjes së monumenteve të trashëgimisë kulturore, kështu duke krijuar një disë të sigurt për monumentet dhe qytetarët e Republikës sonë. Andaj, më bazuar në këto informata, ju ftoj se të votoni këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit zëvendës ministri Osmani, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstinim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 7 është shqyrtimi projekt ligjit kundër dukurive negative në sport. Ligji i ri sportit dhe investimet nga qeveria në fushën e sportit tani më kanë filluar të japin rezultate të para. Përveç karakterit organizativ dhe infrastrukturore, rëndësisë esenciale është që sporti në Kosovë të zhvillohet në ambiente të sigurta dhe të barabarta për gjithë, ku parandalohet, raportohet dhe sankcionohet dhuna dhe dukuri tjera negative në sport. Si rrjedhoi, sot po shqyrtojmë propozimin për miratimin e projekt ligjit kundër dukurive negative në sport, për të cilën ja kaloj fjalën edhe një herë zëvendës ministres Osmani që ta bëj prezantimin e projekt ligjit. Faleminderit shumë. Pra dhuna në sport mund të marrë forma dhe të zhvillohet në kontekste të ndryshme. Format më të shpeshta janë ato të abuzimit psikologjik, fizik, seksual, ngacmimet seksuale, apo edhe neglizhenca dhe diskriminimi ndaj sportistit. Dhe përveç aspektit ndërpersonal, dhuna shumë shpesh pasit edhe në mënyrë të organizuar në ngjarje sportive. Për të adresuar këto probleme të cilat janë reale në shoqërinë tonë, pas konsultimit me komunitetin sportiv, kemi përgatitur projekt ligjin kundër dukurive negative në sport, i cili bazohet në standardet konkrete të Këshillit të Evropës dhe të Federatave Ndërkombëtare Sportive. Ky projekt ligj definon dhunën në sport dhe obligon strukturat sportive të zbatojnë rregullat për parandalimin, raportimin efikas dhe sankcionimin e dhunës. Parashas standardet të rendit dhe sigurisë gjatë organizimit të ngjarjeve sportive, si dhe stimulon dialogun e grupeve të tifozërisë me organizatat sportive për mbarvajtje sa më të mirë të ngjarjeve sportive. Projekt ligji vendos masa dhe veprime kundër kurdisjeve dhe baseve në sport, si dhe përcakton kompetencat të qarta dhe rrit rolin e përgjithësit e këshillit kundër dukurive negative në sport si organ koordinues për zbatimin e këtij ligji. Ministria e Unë vlerëson që ky projekt ligj me masat që i parashet do të ketë efekt drejt për drejt në minimizimin e dukurive negative, si dhe do të kontribuojë drejt për drejt në interesimin e qytetarëve për sportin si aktivitet shoqëror, edukues, kulturor, i cili ndikon drejt për drejt edhe në shëndetin dhe mirëqenien e tyre.
da ju ftoj stafu toni edhe këtë projekt. Faleminderit. Faleminderit zonës ministre Osmani, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi projekt rregullorës për procedurën e pranimit në punësve të shërbimit publik të sektorit të shëndetësisë është pika e radhës. Në përputhje me ligjin për zyrtarët publik, kjo rregullore është përgatitur nga Ministria e Shëndetësisë në vazhdim e reformave për organizim më efikas administrativ përbrenda institucioneve publike në sektorin e shëndetësisë. E ftoj ministrin e Shëndetësisë, zotëri Arben Vitin, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendësministra, ministra dhe zëvendësministra. Me ligjin për zyrtarët publik, në enit 81 paragrafi 8, është parapar miratimi rregullorës për procedurat për pranimin e nëpunësve të shërbimit publik në sektorin e shëndetësisë. Projekt rregulloria është në përputhje me programin e qeverisë 2021-2022, respektivisht me objektivën e ri organizimit të sektorit të shëndetësisë. Dhe ky propozim është pjesë e programit kombëtar për zhvillim. Çështjet kryesore të trajtuara me këtë projekt rregullore janë përcaktimi i rregullave dhe procedurave për rekrutimin e nëpunësve të shërbimit publik në sektorin e shëndetësisë në pajtim me parimet themelore të përcaktuara me ligjin për zyrtarët publik. Kjo projekt rregullore përfshin të gjitha institucionet e shërbimeve publike në sektorin e shëndetësisë, gjatë zhvillimit të procedurave të rekrutimit për të gjitha kategoritë e nëpunësve të shërbimit publik në të tri nivelet e organizimit të sektorit të shëndetësisë dhe ka për qëllim të sigurojë një procedurë ligjore të qartë për zhvillimin e procedurave të rekrutimit, duke përcaktuar rolet, detyrat dhe përgjegjësitë e institucioneve shëndetësore. Meqense në institucionet publike shëndetësore ka mungesë të akteve nënligjore për rekrutim siç parashihet në ligjin për zyrtarët publik, nevoja për miratimin e kësaj projekt rregullore është e domosdoshme dhe ju ftoj që ta votoni. Faleminderit. Faleminderit ministre Vitia, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 9 të shqyrtimi projekt rregullorës për standardet, metodologjinë dhe sistemin e hartimit dhe monitorimit planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Opsioni rekomanduar në këtë projekt rregullore është konstituar efektiv dhe më funksional për të zbatuar. Për çfarë e ftoj zëvendësministrin për zhvillim rajonal, zotëri Eldin Uglarin, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeminister, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra kabinet qeveritar. Para juve sot paraqes propozim vendimin për miratimin e rregullorës për standardet e metodologjinë dhe sistemin e hartimit të monitorimit të planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Me qëllim të komplementimit të kornizës ligjore, si dhe bazuar në ligjin për zhvillim rajonal, kjo rregullore përcakton standardet, metodologjinë dhe sistemin e hartimit të monitorimit të planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Konfirm dokumenteve të Ministrisë përgjegjëse për zhvillim rajonal, dokumenteve planifikuese dhe buxhetore të qeverisë, Ministrisë përgjegjëse për financa, si dhe buxhetit të miratuar. Planet operacionale për rajonet zhvillimore janë dokumente bazë të planifikimit të cilat përcaktojnë objektivat dhe përparësitë e rajonit zhvillimor, me theks të veçantë nxitjen e zhvillimit të balancuar ndërmjet zonave urbane dhe rurale. Brenda rajonit zhvillimor se dhe nxitjen e zhvillimit për zonat më pak të zhvilluara brenda rajonit zhvillimor. Propozim vendimi është në përputhje me legjislacionin në fuqi, andaj ju ftoj që jeni të votuar. Faleminderit zëvendës ministri Uglari, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 11 është qërtimi propozim vendimit për anulimin e pjesëshëm të vendimit përfundimtar numër 07/95 të datës 26 mars 2019. Eftoj e zëvendës ministrin e mjedisit për planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, zotëri Juzen Durmishin, që ta merr fjalën. Faleminderit, kryeministër. Në mbështetëm në ligjin për shpërndarjen e pronës së palojshme për katësisht nënën 39 dhe 45 dhe
ligjit numër 05/031 për procedurën e përgjithshme administrative 1053, Departamenti i Shpërndarimit konstaton përmbushjen e këtyre dispozitave ligjore për miratimin e vendimit për anulim të pjesëshëm të vendimit përfundimtar numër 07/95 datës 26/03/2019 dhe kërkojmë nga Qeveria e Republikës Kosovës të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi për anulimin e pjesëshëm të vendimit përfundimtar përkatësisht të parcelave si më poshtë. Parcela numër 433-1 e paraqitur në rreshtin numër 53 tabela për zona katastrale Talinoci i Erlive, parcela numër 5-1 e paraqitur në rreshtin numër 1 dhe parcela numër 5-2 e paraqitur në rreshtin numër 13 tabela për zonat katastrale Fshati i Vjetër, komuna e Ferizaj. Andaj uftoj që ta miratani. Faleminderit. Faleminderit zonës ministre Durmishi, a do flasni për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstin nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi i projekt rregullorës për themelimin, organizimin, funksionimin dhe monitorimin e qendrave për zhvillim rajonal në rajonet zhvillimore është një projekt rregullore pra që është punuar që të jetë në funksion të përmbushjes së nevojave të organeve përkatëse nga fusha e zhvillimit rajonal, për çfarë e ftoi edhe një herë zëvendës ministrin Ugljare që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministri, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kabinet qeveritar. Para juve sot paraqes propozim vendimin për miratimin e rregullorës për themelimin, organizimin, funksionizimin dhe monitorimin e qendrave për zhvillim rajonal në rajonet zhvillimore. Kjo rregullore po ashtu ka për qëllim komplementimin e kornizës ligjore për zhvillim rajonal, e cila përcakton mënyrën e themelimit, organizimit dhe monitorimit të punës së qendrave për zhvillim rajonal në 7 rajone zhvillimore të Kosovës në lidhshmëri me zbatimin e dispozitave të nëneve, 16 dhe 17 të ligjit numër 08/190 për zhvillim rajonal të balancuar. Qendrat për zhvillim rajonal më tutje që zhërët funksionojnë bëj bazën e marveshës të dorë në përputhje me ligjin për zhvillim rajonal të balancuar, ligjin për katës për bashkëpunim ndërkomunal dhe kriterin NUTS. Propozim vendim është në përputhje me legjislacionin në fuqi, andaj juftoj që i njëti të votohet. Faleminderit zëvendës ministër Ugljari. Nëse nuk e do fjalën dikush për diskutim, juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstin nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 12 është qyrtimi propozim vendimit përfundimtar për shpërndësim për interes publik të pronat palyshme të cilat preken nga realizimi projektit ndërtimi i rrugës rajonale R221 Cërkoles Rakosh. E ftoj edhe njëherë zëvendës ministrin Durmishi që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, ky vendim ka të bëjë me shpërndësimin e pronave për realizimin e projektit ndërtimi i rrugës rajonale R221 Cërkoles Rakosh. Pas vendimit të parë me datën 21/5/2024 dhe vendimit preliminar me datën 10/07/2024, janë plotësuar kushtet për të marrë vendimin përfundimtar për shpronësimin për interes publik të pronave të palyeshme të pronarëve dhe zotruzve të interesit të cilët preken nga realizimi i këtij projekti. Andaj juftoj që ta miratoni duke marrë parasysh rëndësinë e këtij projekti. Faleminderit. Faleminderit zonës ministri Durmishi, juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstin nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 13 është përsëri për zëvendës ministrin Hysen Durmishi, lidhur me shqyrtimin e propozim vendimit përfundimtar për shpronësim dhe krijimin e drejtës së servitutit për interes publik të pronave të palyeshme të cilat prekin nga realizimi i projektit ndërtimi i nën stacionit në Malishev. Faleminderit kryeministri, edhe këtu kemi të bëjmë me vendimin përfundimtar, pra për shpronësimin e parcelave për ndërtimin e nën stacionit NS222/35 në Malishev dhe linja transmetuese 220 kW Dragobil
me propozimin e departamentit të shpërnsimit, pas vendimit të parë dhe vendimit preliminar, kemi të bëjmë me vendimin përfundimtar për shpërnsim, prandaj juftoj që ta miratoni. Faleminderit zonës ministri Durmishi. Kur është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi propozim vendimit preliminar për shpërnsim për interes publik të pronat palyshme për nevoja të terminaleve doganore është pika e 14. Kthimi i terminaleve doganore shtetërore është njëra nga premtimet tona, andaj për mbushjen e tij e filluam që në vitin e parë qeverisjes dhe po e vazhdojmë edhe sot përkatësisht me procesin e shpërndarjes për terminalin doganor në Antelezit dhe terminalin doganor në Dheun e Bardh, për shfaq të ftoj zëvendësministrin Hysen Durmishi që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, pas vendimit numër 09214 të datës 24/7/2024, departamenti i shpërnsimit me datë 14/16/2024 kanë mbajtur dëgjimet publike në komunat Hani e Lezit dhe në Ranilluk me pronarët e pronave konformimit 9 të ligjit për shpërnsim dhe ka trajtuar gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj, pas plotësimit të kushteve të parapara me nenin 4, 9, 10, 24 dhe 25 të ligjit për shpërnsim, Departamenti i Shpërnsimit propozon Qeverisë së Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi preliminar për ligjshmërinë e procesit të shpërnsimit për interes publik i pronave të palëshme të pronarëve të zotëruesve të interesit për nevojat e terminaleve doganore Hani e Lezit, komuna Hani e Lezit dhe Dheu i Bardh, zona katastrale Domorodc, komuna Ranilluk, sipas tabelave të bashkangjitura këtij vendimi. Andaj ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit zonës ministri Durmishi. Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 15 është shqyrtimi procesin vendimit për shqyrtimin e mëtejmë të kërkesës për shpërnsim për interes publik pronat palyshme të satë prejkën nga realizimi projektit hyrja në qytetin e Ferizajt. Për realizimin e këtij projekti është nevojshme që të kryen procedurat e shpërnsimit dhe vlerësimit të pronës për të gjithë pronarët e evidentuar. E ftoj përsëri zonës ministrin Durmishi që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, edhe këtu kemi të bëjmë me një vendim për shpërndarje, me të cilin miratohet shqyrtimi më tashmë i kërkesës për shpërndarje për interes publik pronave të palëshme të pronarëve dhe zotëruesve të interesit, të cilat preken nga realizimi i projektit zgjerimi rrugës nacionale M2 segmenti hyrja në qytetin e Ferizajt, zonat katastrore Prelezi Erlive, Muhoz, Talinoci Erlive, Talinoci Muhaxherve, Ferizajt dhe fshati i vjetër komuna e Ferizajt. Pas miratimit vendimit, Departamenti i Shpërndarjes do t'i mbajë dëgjimet publike lidhur me shpërndarjen e kërkuar me pronarët, zotëruesit dhe pretenduesit e pronave të palëshme. Ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit zëvendës ministër, a do fillojmë dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 16 është shqyrtimi propozim vendimit për shqyrtimin e mëtejmë të kërkesës për shpërndarje për interes publik pronave të palëshme të së prekën nga realizimi i projektit ndërtimi rrugës rajonale Mushti Shtërpës. E ftoj edhe një herë zëvendës ministrin Durmishi që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, këtu kemi të bëjmë me një vendim për shpërndarje për një projekt të rëndësishëm që është ndërtimi i rrugës rajonale R118, Mushti Shtërpës, zonat katastrale Delloc, komuna Suarek dhe Vërbështis, komuna Shtërpës, sipas tabelave të bashkangjitura këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit, Departamenti i Shpërndarjes do t'i mbajë dëgjimet publike lidhur me shpërndarjet me pronarët, zotëruesit dhe pretenduesit e pronave të palëshme, të cilat preken nga procesi i shpërndarjes. Për realizimin e këtij projekti është nevojshme që të kryen këto procedurat të shpërndarjes, andaj ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit. A do fillojmë dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika 17 është shqyrtimi propozim vendimit për shqyrtimin e mëtejmë të kërkesës për shpërndarje për interes publik pronave të palëshme të cilat preken nga realizimi projektit qarkoria jashtë me qytetit Gjilanit dhe kyçja e rrugës nacionale. E ftoj edhe një herë zëvendës ministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, Hysen Durmishi, që ta merr fjalën.
Faleminderit kryeministër, këtu kemi të bëjmë me një propozim vendim për shpronësim për një projekt që është ndërtimi qarkorja jashtë me qytetet e Gjilanit dhe kyçja e rrugës nacionale numër 25.2 dhe numër 25.3 deri te autoudha e 7.1 zonat katastrale Velikinç, Gjilan, Livaç i Ulët dhe Livaç i Epërm, komuna Gjilan, sipas tabelave të bashkangjitura këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit, Departamenti i Shpronësimit do t'i mbaj dëgjimet publike lidhur me shpronësimin me pronarët dhe zotruesit e pretenduesit e pronave të palëshme, të cilat preken nga procesi i shpronësimit. Për realizimin e një projekti shumë të rëndësishëm për komunën e Gjilanit, siç është qarkorja e jashtme, kërkojmë që të miratohet këtë propozim vendim për shpronësim në mënyrë që të sa më shpejt realizohet këtë projekt. Faleminderit. Faleminderit, zonës ministri Durmishi. A do fjallim dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 18 është shqyrtimi propozim vendimit për emërimin e komisionit ad hoc për vlerësimin profesionit për pranim propozitën e lartë të kategorisë zëjtuse drejtor ekzekutiv në Agjencinë për zhvillimin e bujqësisë, për çfarë ftoi ministrin e bujqësisë, pyllëtarisë dhe zhvillimit rural zotëri Faton Pejsin që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra dhe zëvendës ministra, më lejoni që të paraqes para jush sot për miratim vendimin për formimin e komisionit të pranimit për kategorinë e lartë drejtuese në Agjencinë zhvillimore të bujqësisë. Zgjedhjet drejtorit ekzekutiv të AZB-s përbën një hap të rëndësishëm lidhur me menaxhimin dhe drejtimin e kësaj agjencie, si agjencia kyçe në implementimin e politikave zhvillimore në nivel vendit tonë. Drejtimi i suksesshëm i kësaj agjencie është thelbësore për arritjen e objektivave tona strategjike në këtë sektor dhe për sigurimin e një zhvillimi të qëndrueshëm dhe konkurrent të bujqësisë në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Procesi i rekrutimit për drejtor ekzekutiv kërkon formimin e një komisioni rekrutues profesional dhe të paanshëm, i cili do të garantoj transparencë e meritokraci në procesin e përzgjedhjes. Komisioni rekrutues përbëhet nga përfaqësues të institucioneve dhe ekspertë të jashtëm. Detyrat dhe përgjegjësitë kryesore të komisionit përfshin vlerësimin e aplikimeve dhe përzgjedhjen e kandidatit më të përshtatshëm, realizimin e pjesës testuese si dhe intervistimin e kandidatëve. Ky komision do të bëjë rekomandimin e kandidatit më të mirë për miratim në qeverinë në fazën e më të djeshme. Ju faleminderit për vëmendje dhe pres mbështetjen tuaj në miratimin e këtij projekt propozimi. Faleminderit ministër Peci, a do fjalë ndikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 19 është shqyrtimi propozim vendimit për emërimin e komisionit ad hoc për vlerësimin profesional për pranim propozitën e lartë të kategorisë drejtuese, sekretari përgjithshëm në Ministrin për Komunitetet dhe Kthim, për çfarë e ftoi zëvendës ministrin me Mevlut Sinani që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra, në bazë të ligjit numër 08L197 për zyrtarët publik dhe rregulloren numër 15/2023 për procedurën e pranimit të shërbimit civil të Republikës së Kosovës, e ndryshuar dhe plotësuar me rregulloren numër 05/2024, kam dhënë që para jo të paraqes emrimin e komisionit ad hoc për vlerësimin profesional për pranim propozitën e kategorisë së lartë drejtuese, sekretari përgjithshëm në Ministrinë për Komunitetet dhe Kthim. Në këtë përbërje, zonja Venera Qerkini, sekretare përgjithshme në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, kryesuese. Zotëri Jetën Qela, sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, antar, Zotëri Bekim Hoxha, drejtor ekzekutiv në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, antar, zonja Lumnie Krasniqi, ushtruese detyrës, udhëheqëse njësisë për menaxhimin e burimeve njerëzore në Ministrinë për Komunitetet dhe Kthim, antare dhe zotëri Esad Aliçkaj, ekspert jashtëm antar. Andaj me respekt kërkoj nga ju miratimin e tij. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Sinani, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstinim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika 20 është shqyrtimi propozim vendimit për emërimin e sekretarit të përgjithshëm në Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, për çfarë ftoi zëvendës ministrin e Zhvillimit Rajonal, zotëri Elden Uglarin, që të paraqesë këtë pikë.
Faleminderit, i nderuar zotri kryeministër, të nderuar kabinet qeveritar. Para juve sot paraqes propozim vendimin për emërimin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Zhvillimit Rajonal. Procesi i rekrutimit të kësaj pozite është zhvilluar nga Ministria e Zhvillimit Rajonal në bashkëpunim me Departamentin e Menaxhimit të Zyrtarëve Publik në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ky proces ka kaluar në të gjitha filtrat e paraqitura konform dispozitave ligjore në fuqi, duke filluar nga kërkesa për fillimin e procedurës së rekrutimit për pozitën sekretari përgjithshëm nga MZR, publikimi i njoftimit nga DMZP për verifikim paraprak përkatësisht për kandidatin fitues. Kërkesa e DMZP-s drejtuar ministrit të MZR-s lidhur me përgjigjen përfundimtarëve të kandidatëve dhe përgjigjen e ministrit të MZR-s drejtuar DMZP-s, ku konform dispozitave ligjore në fuqi ka shpallur se kandidat fitues zotri Besim Kamberaj, i cili nga komisioni ka pasur premtimin më të lartë në këtë proces se sa kundër kandidatit tjetër. Propozim vendimi lidhur me këtë procedurë të rekrutimit është në përputhje me legjislacionin në fuqi, andaj ju ftoj që i njëjtë të votohet. Faleminderit Zëvendës Ministër Uglari, a do të dikush fjallën për diskutim? Atër juftaj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 21 është qyrtimi kërkesës Ministrisë Shëndetësisë për pagesën e 22 specializantëve me vetë financim nga Lugina e Preshevës, Republika e Shqipërisë dhe Republika e Malit Zi. Qeveria jonë është gjithmonë e përkushtuar për të siguruar mbështetje për gjithë bashkombësit tonë. Në këtë frymë të gjithë përfshirjes dhe mbështetjes, sot po e shqyrtojmë kërkesën e Ministrisë së Shëndetësisë për mbulimin e pagesës së 22 specializantëve me vetë financim nga Lugina e Preshevës, Shqipëria dhe Mali Zi për një periudhë 3 muajore. Kjo kërkesë është në përputhje me udhëzimin administrativ për shkollimin specialistik dhe përfshin financimin në shumë prej 58.000 euro. Për më shumë, e ftoj Ministrin e Shëndetësisë, zotëri Arben Bitin, që ta merë fjallin. Faleminderit, kryeministër. Si shtatë, kam kënaqësinë të paraqes këtu kërkesën për vendimin për pagesën e 22 specializantëve me vetë financim nga Lugina e Preshevës, Republika e Shqipërisë dhe Mali Zi nga kategoria ekonomike, subvencione dhe transfere në programin aftësimi specialistik dhe edukimi vazhdueshëm mjekësor, kodi 9300 në vlerë prej 58.080 euro prej datës 1-10-2024 deri me datën 31-12-2024. Si pas ullëzimit administrativ për shkollim specialistik, për kasisht neni 36, është mundësuar që shkollimi specialistik për shtetasit e huaj për pjestarët e komunitetit shqiptar nga vendet qinje të Kosovës dhe pjestarët e diasporës pashtu, specializimi mund të lejohet dhe realizohet me vendim të Ministrit të Shëndetësisë në bazë të rekomandimit dhe kohës së përcaktuar nga bordi, e cila mund të jetë e përbashkët ose e ndarë për vendet e veçanta. Ndërsa si pas paragrafit 4 të pokti neni, financimi dhe çështjet e tjera të cilat lidhen me këtë kategori mund të bëhen me vendim qeverisë ose në bazë të marrëveshjes së nënshkruar ndërmjet Kosovës dhe shtetit tjetër. Prandaj, në mënyrë që të mundësohet marrë aktiv vendimi, ju ftoj për miratim. Faleminderit shumë. Faleminderit Ministër Bitia, do fjallë një kush për diskutim. Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për. Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe sa për njoftim, kjo është vendimi numër 2000 i qeverisë sonë, por vazhdojmë sot dhe në 2009. Pika 22 është qyrtimi i propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit qeverisë për miratimin e planit të veprimit për zbutin e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike, i ndryshuar dhe plotësuar me vendimin numër 03/128 të datës 16/2023. Duke u bazuar në rezultat të thirrjes drejtanëshme për mbështetje financiare familjeve dhe ndërmarrjeve mikro, të vogla dhe të mesme, është ngritur nevoja për ridestinim të mjeteve brenda masave të parapara me që ka interesim të shtuar në disa nga masat dhe fondet të mbetura në masat e tjera. Për më shumë, e ftoj Ministrën e Ekonomisë, zonjën Artone Rizvanolli, që ta merë fjallë. Të
Faleminderit shumë, nderuar kryeministër, zëvendës kryeministra, kolegë ministra, zëvendës ministra. Siç e përmendi edhe kryeministri, deri tani kemi zbatuar një varg masash në kuadër të planit veprimi për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm të krizës socioekonomike, të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike, dhe është paraqitur nevoja që të jemi më fleksibel për t'ju përshtatur kërkesave të qytetarëve, interesimit të qytetarëve për lloje të ndryshme të masave. Andaj, si rekomandimi Komitetit Drejtues dhe Koordinues për shqyrtimin e progresit të zbatimit të masave të planit të zbatimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike, i themeluar me vendim numër 22/145 të datës 7/6/2023, propozojmë ridestinimin e mjeteve për masat brenda sektorit rezidencial si dhe për pajisjet e ngrohjes. I rekomandoj Qeverisë Republikës së Kosovës aprovimin e këtij propozim vendimi. Ju faleminderit. Faleminderit ministrit Zvonulli, do të flasim kush po diskutojm. Atëherë ju ftoj për miratim kush është për. Faleminderit, kundër nuk ka, abstent nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 23 të shqyrtimi propozim vendimit për ndryshim dhe plotësimin e vendimit të qeverisë numër 20/145, datës 7/6/2023, për themelimin e Komitetit Drejtues dhe Koordinues për shqyrtimin e progresit të zbatimit të masave të planit zbatimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomisë të krizës energjetike. Me këtë vendim bëhet zëvendësimi antarëve të Komitetit Drejtues dhe Koordinues për shqyrtimin e progresit të masave të planit zbatimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike, pasi që disa nga antarët e komitetit kanë ndërruar vendin e punës. E ftoj edhe një herë ministrin Zvanulli që ta marr fjalën. Ju faleminderit. Atëherë, Komiteti Drejtues, i cili kryesohet nga Ministria e Ekonomisë dhe përfaqësohet dhe është i plotësuar dhe me antarë të tjerë nga institucioneve të tjera, duhet të rishikohet me qëllim të që të zëvendësohen disa antarë me propozim të fundit të Kosovës për eficiencë të energjisë dhe zyrës së kryeministrit, përfaqësisht zyrës së bashkëpunimit për zhvillim, është kërkuar që të bëhet zëvendësimi i përfaqësuesve nga këto dy institucione. Siç vijon në vend të zotit Ahmet Ismaili në Komitetin Drejtues nga Fondi i Kosovës për Eficiencë të Energjisë mbrohet zotri Zitan Hetemi, ndërsa në vend të zotit Florin Canolli në Komitetin Drejtues nga zyra e kryeministrit mbrohet Sonja Besa Curi Limani. Komiteti Drejtues përbëhet nga përfaqësues të tjerë të Ministrisë së Ekonomisë në vijim Aurora Popova dhe Leila Hasani. Dhe gjithashtu duke parë nevojën për të qenë prap më fleksibel dhe për të ridestinuar fondet e mjeteve si pas interesimeve të qytetarëve për të aplikuar për masave të ndryshme, Komiteti Drejtues dhe Koordinues ka rekomanduar që këj komitet të autorizohet të bëjë ridestinimin e mjeteve në masat përkatëse si pas nevojës, në kuadër të planit të veprimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike. Andaj me propozim të këtij Komiteti Drejtues dhe Koordinues, i rekomandoj Qeverisë së Republikës së Kosovës aprovimin e këtij propozim vendimi. Ju faleminderit. Faleminderit ministre Zvanulli, a do të flasë ndikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstent nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 24 të shqyrtimit draft strategjisë për zhvillimin e strategjisë kombëtare të informacionit hapësinor dhe planit të veprimit 2024-2026. Kjo strategji dhe plani veprimit ka për qëllim që për qytetarin informacioni hapësinor efektiv i kombinuar me informacionet e tjera të përkthehet në shërbime të shpejtë të emergjencave në vendin e duar. Ky dokument strategjik i referohet praktikave të Shtetit Bashkimit Evropian në drejtim të përmbushjes së detyrimeve në procesin e integrimeve evropiane të vendit. Ftoj zëvendës ministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, zotëri Hysen Durmishin, që ta marr fjalën. Faleminderit kryeministër. Strategjia për infrastrukturën kombëtare të informacionit hapësinor të Republikës së Kosovës dhe plani i veprimit ka për qëllim që për qytetarin informacioni hapësinor efektiv i kombinuar me informacionet e tjera të përkthehet në shërbime të shpejta të emergjenca në vendin e duhur, në njohjen e vendosjeve të shërbimeve lokale, shmangjen e bllokimeve në trafik dhe hapësinë për të menaxhuar më mirë jetën, duke pasur çështje në informacion më të gjerë. Për
komunitetet, informacioni hapësinor, mundësën financim të parabartë për regjenerim dhe mundësën zgjidhje që problemet si që janë privimi, krimi dhe çrregullimi të trajtohen në mënyrë efektive dhe të përbashkët. Për pushtetin lokal, informacioni hapësinor mbështet partneritet, ndihmon në ofrimin e shërbimeve publike më të mira dhe më efikase dhe krijon efikasitet duke ndihmuar në drejtimin e burimit të duhura në vendet e duhura. Kjo nga ana tjetër i fuqizon qytetarët që të jenë më të pavarur. Për pushtetin qendror, informacioni hapësinor mbështet formulimin dhe vlerësimin efektiv të politikave, është i domosdoshëm në mbështetjet të çësjes ndaj ndryshimeve klimatike në menaxhimin e emergjencave në mbar Kosovën. Ky dokument strategjik prajvarohet praktika të shteteve të Bashkimit Evropian në drejtim të përmbushjes së detyrimeve në procesin e integrimeve evropiane të vendit. Prandaj kërkojmë që strategjia për infrastrukturën kombëtare të informacionit hapësinor të Republikës së Kosovës 2024-2028 dhe plani veprimit 2024-2026 të miratohen. Faleminderit. Faleminderit zëvendësministri Durmishi. A do fjalën dikush për diskutim? Juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 25 është shqyrtimi i draftit të planit veprimit të strategjisë së sistemit inteligjent transportit për Kosovë për vitet 2024-2026. Ky plan i veprimit synon zbatimin e masave të përcaktuara në strategjinë SIT për të përmirësuar sigurinë, lëvizshmërinë dhe efikasitetin e sistemit të transportit. Ky përmirësim do të ketë ndikim pozitiv në zhvillimin ekonomik, mirëqenien sociale dhe mbrojtjen e mjedisit. Plani synon gjithashtu integrimin e Kosovës në sistemet rajonale dhe evropiane të transportit. E ftoj përsëri zëvendësministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, zotërysën Durmishin, që ta merr fjalën. Faleminderit, kryeministër. Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës në kuadër përgjegjësive dhe objektivave të veta propozon miratimin e vendimit për planin e veprimit të strategjisë së sistemit inteligjent të transportit. Qëllimi i këtij plani veprimi është fillimi i zbatimit të masave të parapara në strategjinë e SET e aprovuar në Qeverinë e Republikës së Kosovës, që është thelbësore për përmirësimin e sigurisë, lëvizshmërisë dhe rritjes së efikasitetit në sistemin e transportit, që ndikon në zhvillimin ekonomik të Kosovës, mirëqenien sociale qytetare dhe përmirësimin e mjedisit. Duke marrë parasysh rëndësinë e këtij plani veprimi, ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit zëvendësministri Durmishi, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika 26 është shqyrtimi i draftit të koncept dokumentit për fushën e meteorologjisë. Qëllimi kryesor i politikës së propozuar është përmirësimi i kornizës ligjore në fushën e meteorologjisë, që të ruajmë, zhvillojmë dhe përdorim etalonet kombëtar të njësive matëse, të mbrojmë pra konsumatorët dhe bizneset. E ftoj ministrin e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë, zonjën Rozeta Ajdari, që ta merr fjalën. I nderuar kryeministër Porti, të nderuar zëvendësministra, të nderuar ministra dhe zëvendësministra, në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ndërjoni të paraqes qëllimin dhe rëndësinë e koncept dokumentit për ligjin për meteorologji. Meteorologjia është një komponent thelbësor i infrastrukturës së cilësisë, që ndikon drejt për drejt në zhvillimin ekonomik, si dhe në mbrojtjen e konsumatorëve e bizneseve nga pasaktësitë e instrumenteve matëse. Ky legj është themelor për përmirësimin e kornizës ligjore në fushën e meteorologjisë, në harmonizim me standardet e Bashkimit Evropian dhe praktikat më të mira ndërkombëtare. Ligji i ri do të adresojë mangësitë aktuale, do të kontribuojë në mbrojtjen e shëndetit dhe sigurisë teknike përmes kontrollit të instrumenteve matëse, medicinale dhe transaksioneve tregtare. Gjithashtu do të mundësojë rritjen e besueshmërisë dhe cilësisë së shërbimeve meteorologjike. Në këtë kuadër, objektivat përfshin krijimin e një mjedisi të drejtë dhe konkurues për bizneset, digitalizimin e shërbimeve dhe përputhshmërinë më të shëndetshme me akit të BE-s. Kjo politikë do të kontribuojë në përmbushjen e prioriteteve të reformave ekonomike dhe institucionale të përcaktuara në dokumentet strategjike, përkatësisht në programin e qeverisë së Republikës së Kosovës 2021-2025, strategjinë për zhvillim industrial dhe mbështetjet e biznesit 2030, dhe programin kombëtar për integrim evropian 2024-2028.
Prandaj në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, propozoj miratimin e koncept dokumentit ligjit për metrologji, duke fuqizuar kështu Agjencinë e Metrologjisë dhe duke kontribuar në zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm të vendit. Faleminderit. Faleminderit Ministre Hajdare, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Konstatojmë që miratohet. Tash kemi disa pikat ndryshme. Fjallën e ka kërkuar zëvendës kryeministja dhe ministrja e punëve të jashtme dhe të diasporës, zonja Danika Gërvalla-Shfars. Faleminderit kryeministër. Në fakt desha që drejtojmë në një çështje pak jashtë edhe kornizave të kësaj mbledhje me vendime dhe me propozime, për të marrë mendimin tuaj për një kërkesë që do ta kemi si Ministri e Punëve të Jashtme për solidarizim me Bosnjën në një situatë e cila vëshimet e jashtëzakonshme që kanë ndodhur kanë shkaktuar dëme shumë të mëdha. Prandaj do të kërkoja solidaritetin tuaj, solidarizimin ton të përbashkët me një shumë prej 200.000 eurosh. Nëse nuk ka ndonjë kundërshtim këtu, atëherë kryeministër do t'ju dërgojmë kërkesën zyrtare si Ministri e Punëve të Jashtme që të mund të ndërmarrim një hap të tillë. Faleminderit zëvendës kryeministre Gërvalla. Ne për këtë na duhet që të mbajmë një mbledhje tjetër online që të përgatitet vendimi, materiali dhe më pastaj edhe ta miratojmë atë. Do fjalën dikush për diskutim? E ka kërkuar zëvendës kryeministrja Emilia Recepi. Zahvaljujem se uvaženi premijeru, potpredsjednici vlade, ministri, zamjenici ministara, uvaženi građani, i te kako je važna solidarnost i jedinstvo kosovskog naroda da pokažemo prema bosanskom narodu i Bosni i Hercegovini povodom katastrofe koja je zadesila, gdje su izgubljeni desetine života, ljudi, domovi, i solidarnost kosovskog naroda je jako bitna po pitanju ove vremenske nepogode koja je zadesila Bosnu i Hercegovinu. Zahvaljujem se našoj ministarki vanjskih poslova, ali također zahtevam od svih naših članova vlade da budu solidarni i jedinstveni po pitanju ovog problema. Zahvaljujem se. Hvala gospođo zamjenice Recepi. Faleminderit të gjithëve, atëherë do ta përgatisim këtë propozim vendim dhe e votojmë në një mbledhje online këtë javë. Shqyrtimi i kërkesës Agjencisë Kosovare të Privatizimit për kthimin e mjeteve transferuara në buxhetin e Republikës së Kosovës është pika e parë tek këtë ndryshme për të cilën e ftoi ministrin e Financave dhe Punës Transferesh Zotëri Ekrem Mrathi që ta merr fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër. Ky propozim vendim ka të bëjë me një kërkesë që kemi pranuar nga Agjencia Kosovare e Privatizimit për kthimin e mjeteve të transferuara më herët në buxhetin e Republikës Kosovës. Pra, siç edhe ka ndodhur tashmë me disa vendime, praktika ka qenë që mjetet janë transferuar në buxhetin e Republikës Kosovës, por me kushtin rast se ka kërkesa të natyrave të ndryshme më pastaj nga ndërmarrjet që kanë qenë në likuidim, pra këto mjete të kthehen. Këtë rast kemi kërkesën për ndërmarrjen shoqërore Barnatoria Popullore Ferizaj, që të kthehen mjetet në nivelin prej 8.510 euro, ashtu që ndërmarrja të ketë mjetet mjaftueshme për të përmbushur kërkesat kreditore dhe për të mbuluar shpenzimet e likuidimit sipas prioriteteve të përcaktuara në nenin 14 shtojcës ligjit për Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Juftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit ministër Murati, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Kemi në vijim shqyrtimin e kërkesës Ministrisë së Ekonomisë për ndarjen të mjeteve buxhetore për zbatimin e masës 4 dhe 5 planit veprimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik krizës energjetike, për çfarë edhe njëherë ftoj ministrin Munati që ta marr fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër, edhe në këtë rast pra kemi kërkesën nga Ministria e Ekonomisë në kuadër të programit apo në programit kontingjenca për energji dhe programit për mbështetjen e familjeve dhe bizneseve për të kalimin e situatës së krizës me energjinë elektrike,
Pra ka ardhur kërkesa që të bëhet alokimi i shtesë i mjeteve nga kontingjenca për energji që janë fondet të Bashkimit Evropian. Këtë rast bëhet fjalë për shumën prej 4.013.779 euro, të cilat do të përdoren për zbatimin e masës 4 dhe 5 të planit veprimit për zbutjen e ndikimit të menjëhershëm socioekonomik të krizës energjetike. Marë parasysh pra që masat tashmë kanë qenë të hapura dhe janë në proceset të disbursimit të mjetëve, juftoj për miratim të këtë propozimin e ndimit. Faleminderit. Faleminderit, Ministër Murati, dhe fillojmë për diskutim. Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi i kërkesës së Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sport për transfer të mjetëve bazuar në enën 30.3 ligjë për menajim financojë publike dhe përgjithsi, është pika e parafundit për qëfar eftoj edhe njëhere Ministrin Murati që ta merë fjallin me qenë se këto mjetë do të përdorin për zbatimin e programit fushën e kulturës edhe të sportit. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Në këtë rast kemi të bëjmë me një propozim vendim që ka të bëjmë me miratimin e kërkesës së Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, pra si që thatë edhe ju, ndryshimeve apo lëvizjeve që mundësohen si pas nenit 30 paragrafi 3 ligjit për menaxhimin e financa publike dhe përgjithsit, më saktësisht pra kërkohet që të bëhet transfer i mjetëve në shumë prej 4.235.000 euro, pra që nën kuptën deri në 25% të ndarje së ndikuar negativisht, e që në këtë rast kërkohet edhe miratimin e qeveri. Bashkë me propozim vendimin, për të listuara edhe fushat në të cilat merren mjetet dhe transferohen tutje, andaj ju kërkoj apo juftoj për miratim të këtij propozim vendimi. Faleminderit. Faleminderit, Ministër Murati. A do fjallën një kush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Dhe pika e fundit, tek pika e fundit të ndryshme, shqyrtimi i planit veprimit Ministrisë Financave e Punës Transfereve për zbatimin e rekomandimeve të raportit vjetor të auditimit për vitin 2023. Eftoj edhe njerë Ministrin Financave e Punës Transfereve, zotëri e Kuran Muratin që ta merë fjallë. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Pra, si që ta të ju bëhet fjallë për planin e veprimit për zbatimin e rekomandimeve të raportit vjetor të auditimit, i cili është i konsoliduar nga Ministria Financa Punës dhe Transfereve, përkatësisht Tesarin, në bazë të kontributeve të pranuara nga ministri të tjera të linjës dhe përmban aktivitete konkrete për zbatimin e rekomandimeve për secilën prej ministrive. Ky plan përmban afatet caktuara kohore duke synuar rritjen e nivelit të përgjithsisë në hartimin, zbatimin dhe monitorimin e planit zbatimit. Sipas praktikës së drejtanishme, ky plan i veprimit shqyrtohet në bledhen e qeverisë ndërsa parashihet që dy herë të monitorohet edhe zbatimi i tij. Ju faleminderit. Faleminderit, Ministër Murati. A do fjallë një kush për diskutim? A të rjeftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet edhe me kaqë përfundon ledhja sot me 223 qeverisë së Kosovës. Faleminderit.